Tick tock, tick tock, tick tock. Tungun e Mastri Stafa, kjo është intervista ime 60 sekondëshe për Prive. Ma mirë këtu, a atje? Këtu, sigurisht. Çka do thot për ty martesa? Lidhje në mes dy njerëzve. Edhe sa ki me nejt? Edhe pak. A je i dhunshëm? Jo as pak. Raki apo ven? Ven. Sa pare ki në llogari? Sekret. A je tradhtar? Hiq. E narcizoid? Jo. Kush mendon se diva shqiptare? Inva Mula. A je thashethemexhi? Kur? A beson në dashuri? Po. A menon u bërë në herë këngëtar? Ndoshta, nuk i dihet. A menon se ëndrat definitivisht vinë e bëhen realitet? Po, nëse ju shkon pas. A ekziston baba dimri për ty? Vish në ëndër. Me cilën kafsh do ta karakterizoje veten? Okej, qenin. A të pëlqen jeta natës? Pak a shumë. Kështu je i im, po në shtrat a je i egër? Mirë është, nuk është keq. Më thuaj fjalën më të ndytë që e di. Pis. A menon ndonjëherë me ndryshu gjini? Uhu, jo, zot runa. Ja, mirëm qështu. Për herë të parë, kur e humbe virgjërinë? Pyetje pak e ndjekst. Nuk më kujtohet. Hop. Tick tock, tick tock, tick tock.